faster, we lose less time maybe. First, a point, it's kind of point of procedure, so it's not on substance anyways. So yesterday we had quite a dje patëm një seans shumë të gjallë. Dhe dua ta qertësoj. Nëse ne po themi gjëra me të vërtetë të ashpra si opozit, ne po themi gjëra të cilat janë duke ndodhur. Dhe lutem, ndjehuni të lirë, mos besoni ato që dëgjoni dhe kërkoni informacion dhe ne do t'ju japim fakte, të dhëna raporte, të cilat shkojnë për te asaj që themi ne. Të tjerët që kanë njohur dhe kanë matur atë që kanë që ndodh në këtë vend dhe nëse i bëni të gjitha këto pjesë së bashku dhe ndërtoni mozaikun pra propaganda është në fakt e qeverisë bën të kundërtin dhe nëse e bëni këtë sigurisht keni avantazh ne nuk është të bë ne po mundohemi të ndalojmë integrimin evropian. Kjo është një gjë e madhe që po ndodh për vendin tonë dhe duhet të ndodhte 10 më parë. Dhe tani negociatat janë të hapura dhe ajo që ne themi dhe që është faktike është që është gjë e mirë që Bashkimi Evropian që të vendos pra të bëjmë për ato programe për Shqipërinë, por dhe të bëjmë punën detyrat tona, por nëse flasim për korrupsionin, për krimin organizuar, shkelje të MSA-s dhe të gjitha çështjet që ne po ngrem sot këtu. Këto duhet të kthehen detyra shtëpie për ne, me qëllim që vendi të zhvillohet në mënyrë më të qëndrueshme edhe në mënyrë të organizuar dhe të orientuar. Ne kemi shumë gjëra që mund të diskutojmë. Ne duhet të shikojmë në vendet e tjera ku kemi të burgosur politik në vendet të tjera. Ne i kemi ata. Sigurisht që kemi reforma në drejtësi, perceptimi në rrugë. Pra këtu flitet për uljen e të drejtave apo rënien e të drejtave politike në këtë vend. Dje pati arrestime gjatë protestës për shembull. Ne besojmë që nëse e themi këtë, kjo shkon në favor të vendit, sepse ne duhet të përmirësojmë situatën. Pak komente në lidhje me atë që u tha sot dhe sigurisht jam shumë i kënaqur me të gjitha ndërhyrjet nga përfaqësuesit e Parlamentit Evropian. Sidomos në lidhje me atë që tha Zoti Gori, i cili preku të gjitha ato tema të cilat do na çojnë drejt një zhvillimi të qëndrueshëm të vendit. Ne kemi një popullsi të regjistruar prej 4.6 milion njerëzish. Kemi 4.6 milion qytetarë shqiptarë të cilët janë gjallë. Por censusi, të cilin e besojmë është i manipuluar, ka sjell 2.4 milion qytetarë si shifër. Do kjo të thotë që 2.2 milion qytetarë shqiptarë janë jashtë vendit. Ajo që dim ne që nuk është se nuk kemi më shumë se 2 milion që jetojnë në Shqipëri, pra shumica e shqiptarëve janë jashtë, pra kemi një rrjedhje të trurit, një rrjedhje të burimeve njerëzore, dhe kjo në fakt është rrjedhues i humbjes së shpresës. Dhe kemi edhe një mungesë të burimeve për bizneset, për të vazhduar punën e tyre. Ata nuk gjejnë punonjës të kualifikuar, ata nuk gjejnë më as punonjës të thjeshtë dhe duhet të mbyllin bizneset. Realiteti është diçka e ndryshme nga ato që ju dëgjoni dhe kjo sigurisht lidhet edhe me qeverisjen e keqe. Sigurisht do të kemi një pikë në kohë ku njerëzit do të kthehen këtu me njohuritë e tyre, me dijet e tyre. Shqipëria ka bërë një zgjedhje që të integrohen si individ apo si familje, por detyra jonë si politikan është që ta bëjmë këtë vend të integrohet si shoqëri dhe si shtet, dhe jo që të gjithë të largohen sepse nuk kanë shpresë dhe mund të ndërtojnë të ardhmen në një vend tjetër. Po,
mund të shikoni, mund të flisni për qëllimet. Dhe unë ju thash dje, në qoftë se të presim rjedhën e parave të paligjshme, korrupsionit dhe krimit të organizuar, trafikimit të drogës, sigurisht nuk do të shohim më këto gratacela në Tiranë. Nuk do të shikojmë më këto ndërtime, duke përfshirë dhe investime strategjike. Sigurisht investime strategjike të cilat vijnë nga të cilat mund të vi nga vendet të tjera dhe burime të fshehura. Shumica e investitorve të ne në fakt janë shqiptarë dhe nuk e kemi të qartë se nga vinë paratë të tyre. 4 miliard euro janë investuar në Shqipëri dhe 800 milion euro vinë nga bankat, pjesa tjetër vinë nga vinë. Dhe si ndodh kjo gjë dhe qeveria nuk ka informacion? Pse? Sepse besoj që edhe qeveria është pjesë e kësaj marrëveshje, do t'i kaloj shpejt këto çështje? Po, sigurisht. Gjatë një vit e gjysmë ne kemi 20% të rënje të euros në kursin e këmbimit në tregun valutor. Leku shqiptar është më i fortë, tash vjen kjo si rezultat se Shqipëria është, leku shqiptar është më i fortë, sigurisht nga para që vinë në mënyrë të paligjshme, dhe kjo sjell një deformim të konkurrencës dhe kemi dhe 20% minus tek eksportet, tek vlera që njerëzit marrin, dhe bizneset e eksportit nuk kanë mundësi të mbijetojnë dhe mbyllen pra. 10 milion turistë dëgjojmë. Dhe këto 10 milion turist kanë fitur vetëm 6 milion net në Shqipëri, ndërkohë që Malizi ka 2.6 milion dhe numri netve është 26 milion. Këtu kemi të bëjmë një propagandë, ose si që tha Zoti Gori, mund të kemi një evazion fiskal të madhë. Korupcioni është kudo gjendur, pra fola për nivelin e rishfetit apo mitmarjes është 20%. Atëherë, për ta përmbyllur, unë dua të besojmë që ka diçka që ndodhet pas kësaj situatë e roze që ju përshkruhet. Atëherë, ne me informacionin e gatshëm të ndihmojmë. Atëherë,